Sot krem të dita ndërkomtare e paqes e shpalur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara në vitin 1981, që synon të nxjisë reflektim mbi harmoninë globale dhe promovon armpushimin dhe mosdhunën. Vetëm pak, të nxjisë reflektim? Le të reflektojmë së bashku atëherë. Gjenocidi në Gaza, qytetet e shëndruara në pluhur në Ukrainë, luftërat në Jemen, Sudan, Myanmar, Etiopi dhe lista vazhdon e vazhdon. Secili nga këto konflikte është një kujtes për ne se paqja në këtë pikë duke të jetë një luks dhe jo një e drejtë. Pastaj, këtu është OKB-ja, feneri i diplomacisë ndërkombëtare, simboli i paqes globale, e kritikuar shpesh për qasjen e saj të ngadalshme dhe pa efekte. Everything must be done to avoid death escalation. Në vend të deklaratave të nzakonshme dhe rezolutave që shpesh nuk zbatohen, roli OKB-s në situatat të tila është të ndërmarë hapa konkret për armpushime, të vendosë sankcionet të drejt për drejta ndaj përgjegjësve për krimet e luftës, apo të ndërtoj planin ndërkombëtare për rikthimin e paqes. Çfarë kemi në vend të kësaj? Bisedime për paqe, shprehje të shqetësimit, përpjekje ndërmjetësuese dhe ofrim të ndihmës humanitare për gjithsesi, influenca e tyre ka qenë dukshëm e limituar. Kështu, në këtë ditë ndërkombëtare të paqes, përderisa po reflektojmë për paqen apo mungesën e saj, a mund të themi se data 21 shtator është thjesht një ditë e zakonshme në kalendar.